Një konflikt i nisur për motive të dobta ka përfunduar me një viktim në kryeqytet. 56-vjeçari Nikolin Staka u gjeti vdekur në ambientet e një banese të cilën i kishte marrë me qira pak më shumë se një muaj më parë, ndërsa shkaki i ngjarjes ka qenë dhuna e ushtruar nga fqinjiti. Nikolin Staka, 56 vjeç, u gjeti i pajet në banesë një ditë pasi u ra barbarisht nga Alban Meneri. Debati nisi për shkak të parkimit të një makine, viktima nga balkoni i banesës që kishte marrë me qira, pa që 51-vjeçari Meneri po konfliktohej me një grua për një parkim makine. Nga lart ai ndërhyri me pretendimin që konflikti të mbylloi. Pronarja e banesës me qira, ku qëndronte për një muaj Nikolin Staka, tregon detajet e konfliktit. Ky del në dritare dhe i thot: "Mos konflikto me zonjën, se është femër." I thot: "Hajde ti, me qenë se e burrë, konfliktoj me ty." Vetëm kur përfundoi në grushta. Ishte arsir dhe ai personi ka rënë tokë. Pjesa më e rëndë dhe më e dhimbshme është që ky mbasi ra në tokë, ky ka vazhduar të gjuajë akoma. Por kjo nuk është era e parë që Alban Meneri konfliktohet për shkak të parkimit. Mimoza Krasniqi pretendon se atë vend ai e ka fituar në gjykatë në mënyrë të padrejtë. Ky përfiton nga vendimi i gjykatës në mënyrë të padrejtë, përfiton një vendim gjykate për këtë pronën këtu. Dhe në vendimin gjykatës, përmbarimi shkon e ekzekuton tek godina jon, as tek prona tjetër. Nikolin Staka humbi jetën si pasojë një grushti në qafë. Ai jetonte vetëm në banesë prej pak kohësh dhe ishte kthyer nga Belgjika, vend ku ka edhe familjen. Pas dhunës ai nuk shkoi në spital. Të nesërmen e ngjarjes trokiti në banesë një mikesh e tij, por ai nuk u përgjigj. Ai u thirrën ndihmë dhe hyn përmes dritares ku e gjetën të pajet. Shërbimet e komisariatit të policisë nr. 2 ndaluan Alban Menerin për plagosje të rëndë me dashje, me pasoj vdekjen. Ai ka pranuar sherrin përpara hetuesve, ndërsa pritet dalja e rezultateve të autopsisë për të zbuluar shkakun e vdekjes.